Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit të shtatë dhe të gazetës nacionale. Jeni me epizodin e 28 të emisionit Pop Nacionale. Për rreth një orë gjysmë do t'jeni bashkë me mua, Albert Ramadanin dhe Oceanin Rëmakon. Këtë javë është mru krye prokurori i shtetit, ose ndryshe pozita më e rëndësishme në drejtësi. Ushtrusja e detyrës Albulena Haxhiu e ka emëru Zejnullah Gashin, e ka dekretu në postin e kryeprokurorit të shtetit dhe me anë të një konferencë për media ka thonë që ai nuk ka lidhje me vetëvendosin. Po, sepse u raportu domethënë në media, ka pas raportime për lidhjet e tij me pushtetin si dhe pushtetet e mëhershme, favorët se janë kryu sa ka qenë si kryeprokuror në Prishtinë, po këto janë pretendime, domethënë cilat nuk i ka komentuar Zejnullah Gashi, edhe kur është pyet në konferencë për media nëse vetëvendosja i ka bë favor për me emëru edhe me dekretu. Po, nështë ta shumë dëgju, Albulena Haxhiu, pastaj ka diçka që nuk është e diskutueshme, ka diçka që është faktike për kryeprokurorin. Vjen shumë keq, por kryeprokurori Zejnullah Gashi nuk ka ardhur nga rruga që të bëhet kryeprokuror. Ai ka qenë kryeprokurori për pjesë themelore. Prandaj këto deklarata të pjesë e lëvizjes vetëvendosje përbes janë qesharake. Dhe nuk e di se nga kush kanë ardhur, por janë, si më thon, përpjekje dashakeqe për me dëmtu një proces që ju gjithë e keni parë, që është mbikëqyr edhe nga organizatat kredibile të shoqërisë civile dhe po ashtu edhe nga partnerët ndërkombëtar. Partnerët ndërkombëtar e kanë përshëndetur këtë emërim, ndërsa organizatat e shoqërisë civile më kanë bërë thirrje që sa më shpejt të emërohet kryeprokurori i shtetit, duke pasur parasysh që Kosova është më shumë se 4 vite me UD kryeprokuror të shtetit. Unë zotit Gashi uroj sukses dhe punë të mbarë në punën e tij. Është shumë e rëndësishme ajo çfarë ja kam thënë në takim në ditën kur e kam emëruar që mandatin e tij, përgjegjësinë e tij ta ushtroj me përgjegjësinë më të lartë institucionale, me integritet të lartë profesional e moral dhe me përpjekje maksimale për të luftuar krimin e organizuar, korrupsionin, në mënyrë që në Republikën e Kosovës të mos ketë zyrtar të korruptuar që ndihen të paprekshëm dhe të mos ketë përpjekje për të destabilizuar në çfarëdo forme ndonjë pjesë të territorit të Republikës Kosovës, siç ka ndodhur referuar sulmit në Banjsk apo në Ibër Lepens. Pra është shumë e rëndësishme që detyrat të kryhen me profesionalizmin më të lartë. Ata që thonë që është në vetëvendosje, le të vazhdojnë ta bëjnë. Kështu ajo që është faktike për kryeprokurorin është se i njëjti ka dhënë deklarat në polici para 4 vite ose 5 nëse s'gaboj. Ku, në fakt, Albulena Haxhiu, si ish ministre e drejtësisë, ka dhënë deklarat në polici, ku e ka përmend atë botë prokurorin edhe kryeprokurorin e Prishtinës, Zejnullah Gashi, tash kryeprokurori i shtetit, duke thënë se i njëjti ka shku me lëndë në dorë në zyrë Albulena Haxhiu, duke i tregu se është duke hetu një familjar të bashkëshortit të saj. Pra kjo është Alban Krasniqi. Kjo është deklarata e Albulena Haxhiut, edhe në disa media, në disa televizione ka thonë Albulena Haxhiu, sa ka qenë ministre e drejtësisë, që disa prokurorë më kanë ardhur me lëndë në zyre edhe më kanë shantazhu, kanë provu me kriju raport me në bazë aty në lëndëve, dhe njëri nga emrat për cilët ka raportuar në polici, ka dhënë deklaratë në polici, ka qenë tashmë krye prokurori i dekretuar nga ajo Zejnullah Gashi. Tash çka ka për kësaj teme, çka del, do ta shohim ditë me vjen, po kjo është e vërteta dhe këtu, veç edhe një diçka, partitë opozitare, domthonë është mbru kryeprokurori i shtetit, që është pozita më e rëndësishme në drejtsinë e Kosovës, ndërkohë partitë opozitare, LDK, PDK, AK, as nuk e kanë përshëndet, as nuk e kanë kritiku, as nuk kanë reagu, sikur nuk e kanë pa, domethënë është e pa kuptim një proces ka që rëndësishëm që nga ka mojtë 5 vite. Ka njëherë mundesh me mendu në anën tjetër, nëse vetëvendosja kish me qenë në opozitë. Do më thonë edhe nëse PDK-ja, LDK-ja ose AK-ja e kish dekretu, do më thonë presidenti qoftë atëherë Hashim Thasi, qoftë ati Vedejoga, Aleksandr Lumezin. Kushdo kish qenë, do më thonë, problem,
emër, problem për vetëvendosin, sepse kjo është puna e partive opozitare. Do më thonë, i bojnë lidhjet, raportimet në media janë, tek e fundit arbër jemi të folë për disa standarde të dy feshta pa dasht me komentu në ashta punën e Zejnullahu, do më thonë në prokurorinë themelore këtu në Prishtinë, gjithashtu është diskreditim ajo s'ka është raportu në polici prej Albulena Haziut, rasti vetë, po gjithashtu vetëvendosin. Se ledera Albulena në letën e kom keq kuptu. Po, ose duhet me tërhe kallëzimin penal. Diçka duhet me ndodhë ato, sepse nëse ky kallëzim penal, pastaj nuk ka ndonjë përfundim, ndonjë epilog në prokurori, i bjen do më thonë që është ndikimi direkt nga krye prokurori, ose nga Albulena Haziu në anën tjetër. Tash dikush duhet me sharu që thonë në publik, që ose ka bu gabim Albulena Haziu. Qëtë përgjithësi po e kërkojmë veç në media, të partitë opozitore jo. Do më thonë kritikus, do më thonë në për rrjetet sociale, në për emisione, janë duke kritiku qëto veprime. Nuk është të thonë kërkush, a që kjo është shok me ty ose një diçka e tillë, po edhe partitë opozitare sikur po e kanë një fije shpresë që Zejnullahu është edhe i tyne ka pak. A vëdin, për shembull ke gabim. Ka në oblikim para qytetarëve me dol me thonë, "Ok, përshëndesim." është bë mirë, diçka dush me thonë. Ose me përkrah, ose me kritiku, as Moldavi, Kosovë. Ose me kritiku, po veç rasti e Albulena Haziut me Zejnullah Gashin ka domethënë materie për kritik prej opozitës. Të paktën me kërku përgjegjësi, domethënë sot e posh e kemi kreun e partisë së dytë në vend, Bedri Hamzën, prej 4 korrikut nuk e ka një postim në rrjetet sociale. Për post takimit që e ka pas me Albin Kurtin, që ka fol para media, atë në shkurt që shto, do më thonë që ato takimit që i pam të buseshura 2 palët, nuk e ka një postim në gjitha këto zhvillime. Ma shumë se 2 javë. Po, ke privetori Srebrenicës, ken gjitha zhvillime që ka qenë, do më thonë me vonë. Deklarata e Ministrës Serbe, të emrimi krye prokurorit. Asni postim. Do më thonë, unë e mendoj, po më do këtë e qita dhe në Facebook, nuk e dhja e postova, po e shkrujta dhe është vëllaj nëse nuk e ke energjin për me kanë aktiv çdo ditë, qoftë si partije 2, qoftë si partije 3, qoftë si partije 4, të lutëm veç hap krahun, edhe ka, unë e besoj që po të këja ka edhe e ka dëshmu me kohën që ka njerëz që janë aktiv e që kanë energji edhe jashtë fushatës parazedhore ose gjatë zedheve që po ndodhë. Sepse nuk që kjo heshtja, do më thonë, ka në herë është të qëdisme, ka në herë është, do më thonë, absurde. Unë kësha besu për gjithë shka që heshtim për kur të mbrojët krye prokurori shtetit, me heshtën e nuk kësha besu kërë. Normalisht. Kënë nuk do të kërkom botë. Sepse tash nuk vynë, do më thonë, me ardhë vetë vendose e me thonë, kena me qkap sistemin e drejtësisë. Që tu dhe ishta me dalë, do më thonë, pak ma heret, sepse edhe mos me kanë situata me Albulena Haziu në askur gjë tjetër, vetë vendose si parti opozitare ka fut gjithmonë për kapjen e sistemit drejtësisë. Dhe pjesës të sistemi, Arbër, ka qenë edhe Zejnullah Gashi. Do më thonë, tash, a jeni pajtu me Zejnullahun, që kjo nuk është kaps i sistemit, apo çka ka ndodhur, domthonë, në qarim duhet me u kërku të paktën prej partive opozitare. Duna me cek që më aktiv këtu ditë e kemi Ardian Xhimin e AK-s në për emisione, domthonë gjithashtu duke tregu pika të qarta. Qysh takohet me Kurtin, jo vetëm me shkunë take me Kurtin. Për çka shndron partia që ajo? Normalisht domethënë me sa thosë ai ka marrë vota. Votuesi vetë është e ka krejt qartë për çka i qëndron partia. Votuesi i DK-s dhe i PDK-s nuk e ka të qartë për çka. Në anën tjetër e kemi Abdizikun, i cili shkoi në takim me Kurtin, kishin nis negociata për bashkëqeverisje Arbër. Domethënë këtë këtu bënë të mëdha vetëm pasi u nis iniciativa për shkarkimin e strukturave udhëhecëse të LDK-s. Fillimisht ta përcjellim deklaratën e Abdizikut pas takimit me Kurtin që e patën. Ishte takimi i parë, me njëherë pas certifikimit të rezultatit zgjedhor nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Folëm për stabilitetin e domosdoshëm institucional në Republikën e Kosovës dhe shmangjen e domosdoshme të zgjedhjeve të ardhshme të katërtat me radhë në më pak se një vit e gjysmë. Në këtë frymë u angazhuam për diskutime rreth parimeve thelbësore rreth së cilave duhet zhvillohen këto diskutime, vlerave dhe ideve pashtu programor rreth së cilave 2 palët kanë interes, dhe në këtë fazë u dakorduam të vazhdojmë tutje me komunikim si formë e vetme e mundësisë së shmangjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme në vendin tonë, pra edhe njerë po them të katërtat me radhë.
arsye ishte Vjosa Osmani me ju dhe në çfarë cilësie? Ishte barce e listës së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Presidentja ka zyrët e LDP-s, edhe ai të gatshëm me bani president konsensual po me tërheq zonin Osmani nga varë. Ne diskutuam për parimet rreth së cilave duhet të akordohemi. Dhe këto parime për ne, për LDK-n, janë të qarta. Ato kërkojnë jo vetëm stabilitet institucional që nga tash, për një kohë të gjatë dhe të qëndrueshme, pra për të shmangur zgjedhjet, por dhe kërkojnë të domosdoshmën, balancën demokratike, në cilën balancë gjitha parët kontribuojnë me vetdijet plot për të ofruar vendit institucione të qëndrueshme, jo vetëm kontrolluese ndaj njëra tjetrës, por kontribuese ndaj një vlere të përbashkët që mund ta kemi. Apo LDK-ja kushte për bashkëpunim me Lëvizjen Vendosur dhe nëse po të që me konkretisht dhe po si të thekët edhe jo, a do të ketë Osmani sërish kandidate për Lidhjen Demokratike të Kosovës për president? Ne po flasim në këtë fazë për parimet dhe vlerat për të cilave duhet diskutojmë dhe të vazhdojmë diskutime tutje në këtë fazë. Di që keni interese për të marrë vesh detajet cilat ne ende si kemi definuar. Nuk kemi arritur të flasim as për emrat përveçëm, por të flasim për procesin dhe dakordimin që pas diskutimeve të takimit të parë, sepse ishte vetëm takimi i parë, të vazhdojmë dhe tutje të përpiqemi që i marrëveshje tani, siç e dini. Pas takimit deklarat për media, poti edhe Kurti. Ta ndjekim se çka tha Kurti. Me kryetarin Lumir Abdigjiku dhe Vjosa Osmani, ndërkohë që unë isha bashkë me antarin e kryesisë së Lëvizjes Vetëvendosje dhe një herazi ministrin e detyrë të financave Kuran Murati. Takimi shkoi në një atmosferë konstruktive, ku diskutuam shumë çështje të zhvillimeve politike, pastaj të dinamikave institucionale dhe njëkohësisht edhe orarin i cili na pret përpara sa i përket konstituimit të institucioneve të legjislaturës 11 të dalë nga zgjedhjet e parakoshme të 7 qershorit 2026. Ishte takimi i parë, të gjithë dim që pardje u bë certifikimi i rezultateve të zgjedhjeve nga Komisioni Qendror Zgjedhor dhe përveç kësaj i kemi edhe 4 javë përpara për fillimin e seancës konstituive për ta zgjedhur kryetarin apo kryetaren e Kuvendit të Republikës, kryesin e Kuvendit të Republikës e më pastaj edhe për qeveri në mandat të ri dhe për president apo presidente në mandat të ri. Kemi diskutuar për të gjitha këto, pra nuk ka temë të cilën nuk e diskutojmë, por ende nuk kemi ndonjë konkluzion apo ndonjë të arritur të cilën do të mund të ndanim me juve së bashku këtu. Unë jam optimist për rrugën përpara, jam me shpresë që racionaliteti i cili po mbizotron do të vazhdoj të ekzistoj në këto takime, prandaj edhe po theksoj që është takimi i parë me që do të ketë takime të tjera. Në njërin anë diskutojmë koncepte e parime dhe në anën tjetër gjithashtu edhe orare dhe funksione. Prandaj është një ndërmarrje e madhe e gjerë, e cila kërkon besim e mirëbesim dhe e cila kërkon kohë për realizim. Ndërka se mbi krejt këto zhvillime që ka kenë, Alberina Aziu, shtruesja e detyrës së presidentes së Kosovës, doli në deklarat për media, në konferencë për media, edhe tha që seanca e parë konstituive e Kuvendit pritet me u mbajt në fillim të gushtit të këtij viti. Ndesini çka tha ajo. Afati kushtetues është deri më 7 gusht. Dhe në fillim të gushtit do të ketë seancë konstituive, javën e ardhshme, ju premtoj që do ta dini ditën e saktë edhe orën e saktë. Dhe kjo është e rëndësishme edhe për deputetët që në seancën konstituive të jenë të gjithë 120 deputetët, ashtu siç edhe thekson aktgjykimi i gjykatës kushtetuese. Duke i pas parasysh numrat në Kuvendin e Republikës Kosovës, ai do të konstituohet, pra nuk do ta kemi problemin e fillimit të vitit apo të prillit të vitit kaluar.
Pra duke qenë që pas konstituimit kuvendit fillojnë të rrjedhin afatet kohore për zgjedhjen e presidentit, pra janë 60 ditë pas konstituimit kuvendit Republikës Kosovës, e kam vlerësuar që t'u jap partive politike kohën në dispozicion në mënyrë që të mbrimte një marrëveshje që sapo pastaj të konstituohet kuvendit i Republikës së Kosovës, të mos ketë nevojë që të presim 60 ditë për të zgjedhur presidentin, ose të mos vim në një situatë që nuk besoj që dikush e do, që mos ta zgjedhim presidentin dhe që të shkojmë edhe një herë në zgjedhje të jashtëzakonshme, kjo nuk është e mirë as për qytetarët e Republikës së Kosovës dhe nuk mendoj që nga kjo situatë do të përfitonte dokush nga subjektet politike apo individ për brenda subjekteve politike. Prandaj, si ushtruese detyrës së presidentes, unë i kam mirëpritur takimet e zhvilluara me ftesë të kryeministrit dhe kryetarit të lëvizjes vetëvendosje zotit Albin Kurti. E kam vlerësuar pozitivisht çështjen e LDK-s dhe PDK-s, pra që kam pranuar që të vazhdojnë këto takimet. Nuk më duket mirë që tashmë LDK-ja ka pezulluar si me thënë takimet për të arritur një marrëveshje. Ftoj edhe Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës që t'i përgjigjet pozitivisht ftesave për takime, sepse nuk mund të kemi marrëveshje pa pas takime. Prandaj, qasja serioze, konstruktiviteti në këto diskutime, sjellte një marrëveshje. Edhe një herë duhet të theksoj, siç kam thënë më përpara, qytetarët e Republikës së Kosovës përmes votës së tyre i kanë ndëshkuar bllokadat apo qëndrimet bllokuese, të cilat pamundsojnë që ta zgjedhin presidentin e vendit. Kosovës i duhet një president me mandat 5 vjeçar, prandaj rreth kësaj duhet të ketë përpjekje maksimale, pra duhet të ketë përbashkim nga të gjitha palët. Para këtë këtyre zhvillimeve që ndodhen kryesisht sot, kjo e Albulin Aziut, pas takimit të Kurtit me Abdigjikun, pati raportim në media, një raportim i rrem në media, se kënëse është arritur koalicion ndërmjet LDK-s dhe lëvizjes vetëvendosje. Ndërkohë, në atë artikull të një medjes Kosovë, e cila ishte spin prej vetëvendosjes, thuaj se janë ndarë 3 pozitat e shtetit, pra veç logjikisht qytetarë nderuar, çish mundesh me nda 3 pozitat e shtetit me dikë që ju dheq maksimum 10 deputet, në këtë rast Lumir Abdigjiku në kuvend. Kur duhet prezenca 80 deputetëve në sallë, pra mas pari nuk ka logjikas numerike, e LRM të legitimitetit partisë, kur të janë deponu mbi 150 nënshkrime për shkarkim. Ndërkohë këtë deponim të nënshkrimeve në Lidhjen Demokratike të Kosovës e bën Armend Zemaj, deputeti i zgjedhur Armend Zemaj, si dhe Florian Dushi, po. Ta ndjekim se si ndodhe procedura e dërgimit të nënshkrimeve në selin e LDK-s. Oceani prej Gazetës Nacionale, a mundeni me na i konfirmu dorëzimin e nënshkrimeve për kuvendin e jashtëzakonshëm? Po. Sa nënshkrime janë mbledhur në total? Unë kam deklaru numrin e nënshkrimeve, edhe është sipas normave statutare të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Okej, kërkesa në besin të njëjta. Absolutisht po. Faleminderit shumë. Zoti Dushi, ndonjë koment? Jo, kurdo, presim ta zhvillimin e procedurave konform statutit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Faleminderit. Pra tashmë është zyrtare, konfirmuan edhe zoti Dushi dhe zoti Zemaj se listat me nënshkrimet për inicimin e kuvendit të jashtëzakonshëm të LDK-s, e cili ka për qëllim shkarkimin e strukturave drejtuese të LDK-s në krye me Lumir Abdigjikun, pas rezultateve të zgjedhjeve të fundit nacionale, tashmë janë dorëzuar këto lista në selinë qendrore këtu në Prishtinë, në zyrët e LDK-s. Presim të shohim ditëve në vijim se cila do të jetë përgjigjja nga kryesia e LDK-s, pasi që dje nuk u dorëzuan këto lista, dhe të shohim se cilat do të jenë zhvillimet e radhës. Do thot Arbër, një ditë para se me u dorëzu këto listat me nënshkrime, pat informacione që kanë me u dorëzu edhe në selinë qendrore të LDK-s, kanë Vjosa Osmani, kanë Lumir Abdigjiku, e krejnë ndërsa... Vjosa Osmani në çfarë pozicionin LDK? LDK? Me Lumirin shkoj. Ndërkas, deponimi i vërtet
i synë në shkrime, ndodhin një ditë më pas, kur s'pat aty media, në fakt nuk më shku për orëve të hershme të mëngjesit, se më bodë më thonë se pritore, që shkon me prit dikon. Po deke që kanë mi pru, së do nesër. Po, edhe në fakt zati këza shumë, se me ndoha që ndashta në mëngjes për mi ik media ose diçka e tillë ndodh, në fakt nuk ndodhi ashtu, erdhën kanë mes ditë 12:30, unë vetë se isha lodh thuj. Jo, e gale, po do më thonë ndodhi që këtë deponimi e konfirmuar edhe zema e dushja ashtu që shepana e qytetarit, edhe tash pritet me pas se çka është të ndodh. Mund të pastaj Lumir Abdixhiku dëll me një video, apo? Po, ku thashë që i ka pezullu krejt negociatat me vetëvendosin për krimin e institucioneve. Po, që Arbër nuk e di sa kanë qenë publike që negociata. Do më thonë, nëse një media se ti po thotë ju nda pozita, ti po thu s'ka pa, adin negociatat i kena pezullu, po nuk po thu që ka pas ndarjet pozita ose diçka. Ndarja e pozita mundet me qenë dhe veç imagjinore. Po, unë po kuptoj, kjo mundet me qenë edhe një favori i vetëvendosis për Abdixhikun, në mënyrë që mi u thonë që ty në delegatëve të vetë që hej... Përshkojnë për shtet. Po, na përshkojnë në për shtet. Në anën tjetër, unë mënej që është një tradhtie madhe ndaj votuesit të LDK-s, se nuk besoj se dikush e ka votuar LDK-n për me bashkëpunu sërish me vetëvendosin. Domethënë, na e kemi pa... Tash po mendojnë kuvende, do besoj që është. Po, domethënë të shohim tash edhe vullnetin e delegatëve. Nuk e kanë caktuar alo takimin. Unë menoj që nëse në dhjetor 2025 ka pas pak natësi brenda LDK-s, cilat ju kanë burime, prej burimeve kanë rjedhe në për media. Megjithatë i kanë bjetu sasaj, e kanë marrë Vjosa Osmanin prej Albin Kurtit si përforcim, domethënë kthimi i LDK-s se anë e kënej, e gjithë fushata ka qenë kundër vetëvendosjes dhe Albin Kurtit, qeverisjes së tij, dhe në fund ti po shkon me ulën tavolinë për bashkëqeverisje, ç'a mundesh me marrë ti, domethënë me sa vota. Më kujtohet një deklaratë në Rubikon e Lumir Abdixhikut, kur pyetët për koalicion të mundshëm me vetëvendosin, thotë nuk shkon kështu, thotë me mu. Nëse mu, thotë më ke thonë tradhtor. Dhe njëri Serbis, thotë duna me të prit në shtëpi, atë tregohet kështu i djallë dhe me tradita e kështu, thotë dush me marrë në shtëpi, dhe me kone me ta folti, me më kërku mu folje, me u lo, pastaj me folë për politikë. Që ta ka deklarat publike. Demek që me mu, ata e kanë kështu këfit. E tash për shkak një betejës brendshme që mundon LDK, betejë demokratike, ku po kërkohet përgjithësi. Abdixhiku e nisi me bo negociata në emër të kujt. Ti bën negociata, po nuk mundesh me i thonë partisë tjetër si vetëvendosja, po i krijojmë institucionet dhe po e bëjmë presidentin kur ti nuk je të i kontrollu këtë deputet që tu kanë zgjedh. Po, me çfarë fuqie ti shkon aty në negociata. Po të kuptoj. Kështu që për këtë situatë në LDK e ka bë edhe një video ish mbështetësi i Lumir Abdixhikut, sepse... Mbështetësi publik. Mbështetësi publik, sepse veç edhe që të një resht, në momentin kur humb LDK-ja shumë me Abdullah Hutin, edhe Simon LDK Isa Mustafës, me gjitha i vetë tërhiqet, kur bjen, Buzholla në këtë rast është idhëtori atyre që dhëtë me orë një frym e rejnë LDK dhe Lumir Abdixhiku dhe përkro pastaj edhe me video e kështu. Mirë po, tash me qenë se misioni Lumir Abdixhikut si pas Beratit ka shku deri këtu, edhe rezultatet janë këtu që janë. Ajo që përkra tash prap një frym të re. Po, brenda LDK-s, po për me qartësu vetë, nashta ma mirë me dëgju videon e Beratit. Lumir Abdixhiku, kur një vet nuk i ka fitu as një palë zgjedhje, as nivel lokal, as nivel qendror, nashta veç kur o kon kryetari i klasës ndonjëherë. Kurse në lidhjen demokratike të Kosovës ka njerëz, ka figura që kanë fitu zgjedhje shumë të rëndësishme. Përparim Rama, 2 mandate ka fitu kryeqytetin. Gaz Muhaxheri, 3 mandate Pejen. Imre Ahmeti, kushe disa mandate Lipjanin. Këta 3 edhe shumë figura tjera të rëndësishme në LDK, si Abdullah Huti, Hikmeti Bajrami, me drejt pas rezultatit fundit, po ja kërkojnë Lumirit dërheqjen, po ja kërkojnë kokën. Qashtu qyshja patëm lyp Abdullah Hutit e Isa Mustafës në vitin 2021. Ky jo që nuk po reflekton, po ka fillu me u duk deluzional, qesharak, si kur ai kryetari i Leposavicit që u pat ngujun komun kushe disa muj. Ky është ngujun parti, me 2-3 shërbëtor. Lumiri po i fajson kej tjirt, përveç vetës për dështimin zgjedhje. Pe fajson gazin pej, pse LDK-s ka marrën pej në zgjedhje përgjithshme.
Në vend që me reflektuaj edhe në servil i ti, ata ja kanë një erën pushtetit e për ambicje personale dojnë me qu parti nërë, najer. Po dojnë me bon tash krejt LDK-n, qashtu qysh është partia Gudzë, Alternativa edhe Nenad Rashiqi. Po dojnë me nënshtru LDK-n, jo para Albin Kurtit, po para Donika Gërvallës, Mimoza Kusarit, e Qebesa edhe Zef Morinës, e Nenad Rashiqin. Me arsyetimin banal, cinik, malicioz, se nuk po dojmë me qu vendin zgjedhje. Po kështu një troh ndërgjegje, afar parimi a keni? Apo dini që qëto vota që ju i keni, e që mundi mja qu Albin Kurtit nuk i hynë pun për kërgjo. Ato vota nuk i hynë pun as për me bon qeverin, sepse Albini i ka votat për qeveri, e nuk i hynë pun as për me zgjedh presidentin, sepse nuk i mjaftojnë. Vjosa e Lumiri, veç një shërbim ja bojnë Albinit, duke dasht me bon kitë koalicion, e shkatrojnë përfundimisht lidhjen demokratike të Kosovës. Vjosa e Lumiri, përveç Albin Kurtit, duke shku në koalicion me Albin Kurtin, ja bojnë një shërbim të madhe dhe Partisë Demokratike të Kosovës, duke ja dhonë mandatin e plot si partia kryesore opozitare në vend. Mos harroni. Qato vota që i ka marrë LDK-n këto zgjedhje edhe në 3 palë zgjedhjet e fundit, qaq sa janë, nuk janë konë vota që ja kanë dhonë Lumirit për me shku në koalicion me Albin Kurtin. Ata njerëz që e kanë votu LDK-n në ditë matrona, me pas desht, e kanë pas mundësin me votu direkt Albin Kurtin. Lidhja demokratike kish me konë ma e ndershme, që sot me jaqit drynin partis, me rujt një truh dinitet, e me respektu një të kalumet lavdishme të partis, se sa meron këtë deregje, ku 2-3 veta i sigurojnë venet e të në të punës. Si do që tjetë, është absolutisht në mbreslense organizimi i funit i disa prej figurave të rëndësishme të kësoj partije, që me bo përpjekje me largu Abdigjikun një sahat e para prej pozitës kryetarit Lidhjes Demokratike të Kosovës. Asni delegat i LDK-s nuk duhet me pas asni mdyshje se apo bën mira keq kur të voton kuvend për largimin e Abdigjikut. Që kjo është mundësia e vetme edhe e fundit me provu me pështu lidhjen demokratike të Kosovës. Mendojeni me kryt juj, a dëni me u bon pjesë e skenarit Dejona Mihajlit që po e kërkon këtë koalicion, a dëni me konë partia e Ibrahim Rugovës, qoftë dhe partia e vogël, po me parime e me dignitet e me respekt për të kalumen. Okej, që të kënë zhvillime do më thonë në nivel nacional, pra në gjithë teritorin e Kosovës, që të kënë zhvillimet kryesore politike edhe në fushën e drejtësis. Tash po i kthehemi pak komunave, me i majtë përgjes pak komunat. Halil Thasi i lëvizjes vetëvendosje, gjatë javës ka qenë në prokurorin speciale, ku është marrë në pyetje nga prokurori special, lidhur me shpërënsimet që ka ndodhë në Shqipitull, në fshatin Shqipitull të komunës e Obilisit, ku Halil Thasi është kryetar komune. Tash, qëto shpërënsime ka ndodhë në kohën kur ky ka qenë deputet. Deputet, po. Po, edhe ka pas disa audiencizime, disa gjëra që janë publiku, do më thonë nga një media këtu në Kosovë, edhe tash Halil Thasi është ftu për me dëshmu si dëshmitar, do më thonë si i pandehur. Jo si i pandehur. Se këtha si dëshmitar, ama si i pandehur. Si i pandehur, më falë, si i dyshuar, dhe ishta me thonë, jo si dëshmitar, dërkas para medjave, gënjeu publikisht edhe tha që jëmë si dëshmitar. Ta ndjekim fillimisht që ka tha Halil Thasi. Është të vërtet? Jo, është të vërtet. Është të vërtet as pak, kur as njëherë. Nuk do të shantazhohem, as nuk do të kërcënohem. Do t'i thoa që unë dëshmë nga të regu për çka ishin në prokurit dhe për çka ujnë? Po, kjo është një teme përgatitur mëte prej rivalve të mi politik, që gjëja se më kam përfshi në shpërëndësimet në fshatin e Shqipitull. Unë jam shumë i kënaqur që prokuroria ka filluar të merret me këtë çështje dhe i bëj thirrje prokurorisë që ta hetoj deri në fund këtë çështje. Unë i kam bërë thirrje edhe nga kuvendi që të hetohet çdo keqpërdorim i mundshëm në ato pjesë. Është vërtet që unë kam bisedu me qytetarë, vazhdojmë bisedu, dhe ta ngrej çështjen e tyre, problemet e tyre, sepse fshati Shqipitull dhe fshati Hade janë diskriminuar, janë anashkaluar dhe sigurisht që gjendja e tyre për jetë është e pamundshme atje. Prandaj unë edhe nga kuvendi so kam qenë deputet edhe sot
në cilësinë e kryetarit, unë nga këtu i bëj thirrje qytetarëve të mi që do të më kenë gjithmonë gardian për mbrojtjen e të drejtave. Intervistua në cilësinë e të dyshuarit apo si dëshmitar? Po, si dëshmitar ata natyrisht që më pyetën për çdo gjë, edhe unë për çka do që unë të di, do t'i përgjigjem prokurorit. A keni folur edhe për çështjen e potencialisht ndërhyrjes në vijën e shpronësimit në Shqipitull? Çka ju kanë pyetur saktësisht edhe çka keni thonë ju? Pika e parë, te prokurori kanë tregu që vetë Kallxo.com për 3 muaj radhazi më ka thirrë në telefon, vetë pronaria e Kallxo.com-it ka kërku takim që mos të publikohet video, dhe sigurisht edhe të jetin këto. A keni bazuar këto pretendime? Sigurisht që po, i kam bazuar dhe nuk kam rënë prej e shantazheve të mediave, edhe asnjëherë s'do të vi. Kur asnjëherë nuk do të shantazhohem, as nuk do të kërcënohem. Unë do të jem gardian i të drejtave të qytetarëve të mi. Faleminderit. E keni pas mundësinë edhe me u intervistu në atë kohë, zotëri Thaçi? Jo keni pas refuzuar edhe intervistën? E keni pas mundësi? Jo, nuk është e vërtet. Jo është e vërtet. Nuk është e vërtet as pak nuk është e vërtet. Nuk keni dalë në intervistë? Nëse je ti që më ke thirrë. Unë personalisht, jo kom thirrë. Në telefon kemi biseduar, në intervistë kam këtu. Në fund më ke thonë, është mirë më taku në tin 4 shimë më Nuk është e vërtet. Absolutisht. Ju lutem publikoni faktet nëse është e vërtet, nuk është e vërtet. E keni pas mundësi, nuk keni dalë në intervistë. Unë tregoj jeta zorës, nuk shantazhohem unë. Për çfarë video keni fjalën? E përmendit videon. Nuk shantazhohem, vetëm që ju e keni publiku. Tregoj jeta zorës, i kam treguar edhe publikisht jeta zorës. Nuk shantazhohem unë. As nuk kërcohem, as nuk shantazhohem. Gjithmonë në mbrojtje të qytetarëve të mi. Pa ne vazhdoni me bo politikë. Qytetarët po jetojnë keq. Qytetarët nuk kanë kushte për jetë në fshatin Shqipitull dhe Hade. Ndërsa për media e kam një mesazh. Halil Thaçi, kryetari i komunës së Obiligjit, nuk shantazhohen. Faleminderit shumë. Qëto pra kënë Albër edhe deklaratat e Thaçit, këza një farë vetë besimi, gjithashtu drejtoj akuzë ndaj media, ka reagu edhe stacioni gazetarëve të Kosovës. Po edhe media në fjallë i ka reagu? Po, gjithashtu edhe media në fjallë. Nëse kjo çështja me media në fjallë, ju mbetet me sqaru këtyre dy poleve, pa e çkaron sy te kryetari i Obiligjit, Halil Thaçi është që të mënë nuk e kuptoj, ti del prej një institucioni që është prokuroria, janë duke të prit gazetarët. Njëjtë gazetar kanë qosin informacion mbrenda në prokurori. Po, sepse është zyra për media dhe prokurorisë. Zyra për media zyrtarisht, po dhe burime që i ke brenda, ti si gazetar, së qatë punë e ki, qysh spjeguhet që kjo që janë me dollë, lofin e parë me thonë gënjishtë. Hej, nuk është ta strategjika, po kuptën, hajde, po ta mirë kuptoj, po thejmë je politikanë dhe po dënë me i marë votat për veti. Po, më konë këshilltari ti nuk është strategjike, lofin e parë, me dollë me thonë, isha i ftuar si dëshmitar, por pas një ore delet kalzën që i pandej. Ma kes bik edhe avokati në anën tjetër që po hajke me kry, në stop. Amo pak ish ngusht se e posh kënë dy këndët e gjizimeve, e posh me një kënd të një kolegë tonë, unë i ke pak ngusht ka avokati. Po unë i ke pak dy qytë rike se që është dhe me komës. Po, se e kuptën që kjo dela, dhe nuk është, qërë kur jemi të komunat, Arbër, edhe të tokat. Po, edhe të tokat, të parcelat. Na kam pas me duhet vendu, si ato ishin për shprensojnë me 3 euro, me 5 euro, orën. Po, jo tash edhe ma lirë, Arbër. Edhe ma lirë. 77 hektar në fshatin nasal të komunës e Gjilanit, ka tentu asambleja, dhe më thonë, kryetari Alban Hyseni, ka këshyrë me shtinë rend ditës me votu me i shprënsu edhe me i dhonë me i dhonë në shfrytëzim për 99 vite për një kompani që i shkriju tek tash, dhe më thonë në vitin 2026. Këto ka zbulu mas pari dhe më thonë një asambles i PDK-s në Ziljan, asamblejnë në Ziljan, e kemi marrë në intervjist gjithashtu një qytetarë dhe kryetarin e këshillit të fshatit nasal. Shikone se qka nga kanë thonë edhe kthehemi për me komentu këto deklarata e këto veprime. Ne dyshojmë që i brapa sajna ka tjera gjona. Për 99 vite, 75 hektar tokë i bjen diku 1 euro për hektar tokë. Pa e pitë komunitetin nuk bojmë. Po ndodhe e kundër. Kemi arë në fshatin nasal në komunën e Gjilanit. Komuna e Gjilanit të dënë me adhanë në shfrytëzim një kompanije prej Ferizajt për 99 vite, dikun mbi 70 hektar.
tokë në shfrytëzim për 99 vite. Kjo kompania ka propozuar që kanë me mjell për 99 vite, kanë me investu 600.000 euro, kanë me bu një depo, kanë me mjell arë, lajthi, edhe çështje të tilla që kanë me na dhënë detaje tash një qytetar këtu, një banor i fshatit. Çka ka ndodhur tash? Një asamblesë i PDK-s e ka publikuar në Facebook që kur ka shku propozimi në komunë për me fut në rendite, për me votu edhe me dhënë në shfrytëzim mbi 70 hektar këtu në fshatin Nasal, e ka pasur numri kontaktues i kompanisë e cila ka aplikuar për me marrë në shfrytëzim për 99 vite këtë pjesë, që po e shihni pra është e shtetit. Numri kontaktues ka qenë i një zyrtarit që punon në kabinetin e Alban Hysenit, pra kryetarit të komunës së Xhilanit. Normalisht kjo ka ngresë shqetësime edhe tek atundi këtu, e kemi asamblisën e PDK-s në intervistë, e kemi një banor këtu, edhe pastaj edhe kryetarin e këshillit të fshatit. Unë jam Brozdi Selimi, aktivist edhe përmes gjitha punëve në fshatin Nasal, dhe jemi të shqetësuar kur kemi marrë vesh për dhënien e tokës shfrytëzim, nuk kemi pas kur farë njohërie. Do thotë nuk është konsultuar askush i fshatit. Askush s'është konsultuar, mirë po këshilli i fshatit, ne ka marrë masat dhe kanë marrë takimet dhe kanë marrë qëndrim që në kjo formë dhe kjo mënyrë e dhënies së tokës publike shfrytëzim për 99 vite nuk përket me realitetin. Po, do thotë ju jeni kundër me dhënë komuna në shfrytëzim për ato çështje që ka aplikuar kompania. Sepse ata kanë aplikuar do thotë për me mjell arra, grun, diçka të tillë. Po intereson kompania në fjalë për ato produkte që ka cek, kjo nuk i plotson kushtet as 5%. Okay. Këto janë koda minerale. Janë bërë shumë analizat dhe këtu janë Ministria e Mineraleve dhe Zëtarisë i di mirë këto koda me shka janë pajisura dhe kjo nuk është tokë bujqësore. Asnjë hektar tokë bujqësore s'mund më kanë këtu. Po, do thotë nuk mundet me u prodhu ose me u kultivu për shembull arra ose lajthia ose jo, asesi jo. Asesi jo, kjo vetë duke nuk di qysh kanë mujt me apliku në atë formë. Po, apo dyshoni që ka diçka mbrapa? Po ne dyshojmë që mbrapa kësajna ka tjera gjona, tjetërsimi i pronës, për mënyra, për forma tjera. Se son këto për bujqësi. Ju si antar të këshillit edhe si banor të fshatit, keni me kundërshtu këta? Po, na kemi kundërshtu vetëm, kemi bërë peticionin, kemi informuar organet e komunale, konkretisht kryetarin, konventin e komunës, grupet parlamentare, dhe gjitha kanë marrë masa. Po, të shohim tash domethënë përgjigjen. Të shohim përgjigjen e kryetarit. Se çka vjen. Me datën 22 qershor na ka ardhur në rend ditës futja për dhënien në shfrytëzim të 75 hektarëve tokë për 99 vite të biznesit Nordkos, i cili është themeluar shumë kohë më herët. Para sa kohë është themeluar ky biznes? Afër muajit prill me gjas. Do thotë është tash 2026. Po, edhe çka është shqetësuese dhe sepse biznesi që ka aplikuar në drejtorinë për gjeodozi pronë dhe kadastër gjendet numri i njërit prej antarëve të kabinetit të kryetarit, e cila ngrit dyshime për raportet mes tyre dhe shka është shqetësuese fakti se pastaj është larguar nga rendi ditës pas presionit të partive opozitore, konkretisht PDK-s edhe medjave. Unë kur e kom pa në numrin e antarit të kabinetit kryetarit, kom dash këtë pyetje më apo direkt kryetarin në seancë, me qenë se kryetari nuk ka ardhur me raportues për periudhën një vjeçare të 2025-s, as periudhën 6 mujore të këtij viti, që realisht e ka obligim ligjor. Unë këtë gjetje, si me thonë, e kom shpalus përmes rrjeteve sociale. Po, do më thonë për me kuptu qartë publiku, Burhan ju po na thoni që çdo dokumentet e kompanisë, kur ju kanë ardhur juve si propozim, që kompania ka aplikuar për me marrë në shfrytëzim 75 hektar këtu në Nasal. Do thotë është që pjesa mbrapa, për me kuptu edhe publiku, është pjesa mbrapa, është tokë e shtetit, pra tokë që menaxhohet prej komunës edhe ka shku propozimi për me dhënë në shfrytëzim për 99 vite. Që tu ka aplikuar që e kompania që shëpat emrin? Nordkos, e cila është themeluar në prill të 2026-s, ose do më thonë mujt para prak, pra tepër afër para se me apliku për me marrë shfrytëzim që tokë. Aty, kur ka hi Burhani, e keni gjetë numrin kontaktues të kompanisë, ka qenë numri i zyrtarit që është pjesë e kabinetit të Alban Hysenit, pra kryetarit Xhilanit. Pra, do më thonë që tu e në gjetje deri me tash. Nuk ka shku që kjo procedurë ma përpara? Jo, sepse është largu nga rendi ditës. Me njerë
Po, e kanë gjetë një arsye për me largu për e ditës e nuk ka ardhen. Apo mendon që ka me bloku që kjo çështje? Po realisht kjo nuk duhet me kalu, për arsye se investimet që kanë me u bë këtu nuk korrespondojnë me vlerën edhe vitet që janë dhënë, ku dikon realisht aty ka më investu dikon 600.000 euro për 99 vite, 75 hektar tokë i bjen dikon 1 euro për hektar tokë, që është shumë e vogël edhe pa pranueshme. Kështu që mendoj. Çka ka paraqit biznesi Burhana, keni mujt me pas çka po mendojnë ata me bu këtu me 600.000 euro? Po, ata po planifikojnë me mbjell lejthi, me mbjell arë, me mbjell grër dhe elb, që në propozimin e projektit biznesin, plan biznesin nuk është paraqit askond për shembull një analizë mirëfillt e tokës, sepse a kultivohet gruri ose elbi ose arra ose a njihet fshati nasal për prodhimin e këtyre? Po njihet, ama meqense kjo është teren kodër, edhe është më shumë gurin që i thonë, nuk le me dyshu që kjo aty nuk mbahet, nuk kultivohet gruri ose ajo, meqense është para gjykim, mirë po nuk ka një analizë mirëfillt tokës që me ditë saktësisht se këto varietete a provohen këto ose a ka rendiment të asajna për me qenë sa më produktive biznesi që kish me operu këto. A mundeni me na thonë çështje pritet si këshill i fshatit çështjen që ka shku propozimi veç për me dhënë në shfrytëzim për 99 vite këtë tokën, domethënë që është pjesë e fshatit këtu. Shumë lajm i keq. Shumë lajm i keq se na këtu jetojmë për bujqësisë, lektorisë, lop, kemë lektor që të kollotën këtë. Si të na morën që do, ka me shkuna. Në ato në Marovës, është territori partishit. Nesër mion tek nuk le me dalë ata. Nuk le me shfrytzu. Na ka me shka do të rëndë. A keni fol diçka me komunën ose ka ardhur dikush i komunës me ju konsultu para plagjes? Jo, asnjëherë para zgjedhjeve unë kom bisedu me Albanisinin, kryetarin. Edhe më ka thonë pa komunitetin çka të bëjmë diçka investim, diçka pa e pyet komunitetin nuk bëjmë. Po ndodhi e kundërt. Okej, do më thonë nuk ka pas ndonjë konsultim publik ose diçka të tillë. Në komuni përmes një asamblistit. Tani jam çu, e kom thirr këshillën e fshatit mbledhje. Kena marrë mbledhje, kena vendosur që ta thirrim mbledhje edhe katuni. Banorët. Po banorët kena marrë mbledhje, as banorët nuk janë kundër me dhënë me qira. Në qoftë se duhet me dhënë me qira në e fshatit. Po. Do më thonë, banorët janë që me prodhu këta. Do më thonë, me shti në shfrytëzim banorët. Po, na e morë. Normalisht, jo një kompani nështë që vjen prej një komune tjetër ose diçka e tillë. Okej, a keni dërgu ndonjë peticion ose kërkesë? Po, e kom dërgu peticionin te kryetari. A pritni me ju thirr? Kom prit që na thirrin, po jo deri sot as nuk kanë kthy kur gjë, as nuk kanë lajmëru as kur gjë. Të më thonë për ata qytetarët që kanë besu fuqishëm që komandantët e luftës i kanë ble 5 euro orin, 3 euro orin, të thash, të më thonë vjen i kryetar, një gjenerat e ri, i lëvizës vetë vendosje, edhe veç vendos që ashtu me 1 euro orin, me një kompani të themeluar para 2 muaje, ku i figuron numri telefonit zyrtarit ti, na i kemi kontaktu. Kalën heshtje qa, nuk i di që qytetarët. I kemi kontaktu dhe i kemi prit për 2-3 ditë edhe kompaninë në fjalë, edhe zyrtarin, do më thonë, këtë eronitin, cilit i ka figuru, do më thonë, numri atë, po të njëjtin nuk na u kam përgjigj. Masi jemi veste Gjilani, Arbër, do më thonë, e kemi një reagim të klubit Drita. Po, kështu, spori, Albani Hyseni, kryetari Gjilanit, ka qenë basketbolist i Dritës. Ata është klubi basketbolist i Dritës, për mes një deklarate zyrtare, kanë thënë që nuk janë pjesë e garave sportive në Kosovë për shkak të mungesës së sallës. Dhe për këtë ata e pajsojnë komunën. Pra është shembull shkollor, përtej shkollor i dështimit, ku një kryetar komune, ish basketbolist i klubit, nuk arrin mja siguru klubit, veç me qenë me marë pjesë gara. Pe lexojmë deklaratën me këtë temë kemi më merë gjatë javës, ku më kom provu me kontaktu dikan prej klubit Drita, kom thirë në numrin e telefonit zyrtar që e kanë, nuk ma kanë hapë, jënë duke provu me Po, kemi edhe gjithashtu edhe pamjet palestrës në çfarë gjendje kanë. Okej, nëse kemi pamjet, i shohim pra pamjet, pastaj e lexoj.
Atëherë, klubi Drita thot kështu, me keqarit thellë njoftojmë opinionin sportiv, tifozët tonë dhe gjithë qytetarët se KB Drita nuk do të licencohet për garim në Superligën e Kosovës. Jo për mungesë rezultatesh sportive, jo për mungesë organizimi apo vullneti, po për shkak të mungesës së një palestre të licencuar ku klubi të zhvillojë ndeshjet si vendas. Ky është një moment jashtëzakonisht i dhëmshëm për klubin tonë. Pas një sezoni të jashtëzakonshëm me shumë sakrificë, përkushtim dhe punë të palodhshme, ata që kontribua në rrugtimin tonë drejt Superligës, sot po përballemi me një realitet të hidhur. Ëndra jonë po ndalet për arsye që nuk varen nga ne. Pastaj këtu se është e gjatë, veç po du edhe këtë pjesë, palestra e qytetit vazhdon të jetë në proces renovimi, ndërsa për fat keq nuk ka arritur të sigurohej një alternativë nga institucionet komunale për zhvillimin e ndeshjeve. Kryesia e klubit ka bërë përpjekje të jashtëzakonshme për të gjetur zgjidhje në komuna të ndryshme, duke zhvilluar takime dhe kontakte të shumta, por pavarësisht angazhimit maksimal, nuk kemi arritur të sigurojmë një palestër që do të na mundsonte licencimin. Tash të Domethënë palestra kjo bashkimselisht, nuk kam mujt me orinevu prej Gjilonit. Ani pse ato e kam vizitu Albin Kurti, ka postime për këtë palestër, Alban Hyseni ka fitu vota, domethënë rreth shtyne, edhe për stadiumin e Gjilonit që veç Më vardë interesant që tha kemi kërku edhe në atë në rajon, po sepse Arbër që është ma spjegum paka shumë, do më thonë edhe njës të fushës e sportit kështu, më tregun që në momentin që nuk kanë palestër të licencume, me cilën ja mundësën licencimin pra vazhdimin e ekipit për me garu, ata shkojnë për, do më thonë i gjejnë disa opcionet e tjera, qoftë në rajon, qoftë në komunat e afërta, për shembull Gjelani, në Kamenic, në Ferizaj, në... Tash shkjo për me interesant, normal, Kamenice në udhëheq vetë vendosja. Dhe tash për me shku në një palestër tjetër, ti me siguri do është me pagu edhe qera, e cila, që për e shojmë në reagimin e dritës, kanë kërku mbështetje prej institucioneve. Po, subvencionu se diçka tjetër. Normalisht, ose edhe kur po thonë që kemi bos çmas për me mundësu këta, i bjen me siguri që kanë lypë sponsor. Po, kanë lypë sponsor, do më thonë që ja sponsorizojnë, që me i shfrydzu këto palestra. Me gjitha të, na kemi mendje... Normalisht, sidomos për një kryetari cili vetë ka qenë pjesë e klubit. Edhe kjo, edhe është fatkeqësi e madhe se Gjilani ka qenë qytet i sportit. Derbi që u zhvillu Drita Gjilani në futboll, ka bo jehun ndërkombëtare. Ndërkohë për shkak të neglizhencës dhe mos përfundimit stadiumit ka ra entuziazmin e Gjilan për futboll. Tash në basketbol, ata që e mojnë men, në Gjilan, Drita ka qenë për ekipe më të mira në Kosovë. Ju kujtohet besoj koha shikuzve Gjilanazve, koha e Edric Vomak dhe Willie Wilson, dy Amerikanët, pastaj ka qenë Mohamed Thoshi e tjerë. Drita ka qenë top klub. Nuk kujtohet kur lujke Drita me Prishtinën. Në basketbol apo futbol? Në basketbol. Drita me Prishtinën, me Trepçën. Çfarë derbi u bëjke, çfarë atmosferën në qytet. U konë ashta viti qa po di 2005-2006, unë këti vogël ju më konë, i konë po 2-13 vjetë, po e di që qyteti u konë, jash zakonshme u konë. U do këte vërë mirë, tash nuk ka futbol, nuk ka basketbol. E kjo është tërë për bizneset, për kryetarin, për komunën, është e pa besushme. Qërë, tani që ke mungesa energjisë e gjithë shka po ndikën e të demotivimi të rive e gjithë shka tjetër, na do më thonë katundët edhe fshatrat e Gjilanit, fatkeqësisht she shumë që kanë migru, do më thonë, kanë zedhë me jetu dikun jashtë vendit, edhe shumë ma heret, shumë vite ma heret, se edhe unë edhe arë prej arën e kemi nga Ana Morava, ne, edhe gjallënia e këtyne qyteteve, do më thonë, pjesëve të Ana Moravës ka qenë gjithmonë edhe prej atyne që kanë arë prej ashtë. Sët nuk më bizotërën në njëjtë energji. Nëse s'ka sport të qenë, nëse s'ka kulturë, nuk ka diçka me qka me umarë qytetarët edhe me s'podi, me kalu kohë, do më thonë se është një lloj pasioni edhe kjo. Rekreacion, edhe për tifoz, dhe për lojtarë, normalisht, do më thonë se cilat vendin boti ku do që të shkojsh, do më thonë thoi njën për qytetarë. Është turizmi sportiv, o ka shumë elemente. Që është teme gjatë edhe shtjellohet kështu një orë në shta vetë si temë. Qëra, kur jemi të qëtu komunat Arbër, Burim Pacolli, gazetari jonë ka shku në Bajret të Mitrovicës për me vizitu një familje që është duke jetu në kushte ekstreme, dhe më thonë të të mërshme, shtëpia duke ushem, gati me ushem,
edhe kjo faktohet përmes këtyre pamjeve edhe tentativave të burim pacollit për me kontaktu dikon prej komunës edhe kryetarin Fatën Peci atje. Ta ndjekim bashkë historin edhe të shohim se çka ka ndodhur. Zoti Peci, është çështje jeta vdekje, ja kum shkru të lutem. Nuk e hap. Që ma mbyllë tash. Qëto po hi po pastrona, shpejt edhe po dalë. Se këtu është veç zuri i shkret, se këtu 24 orë që s'om kish në zonë. Shkallët janë krejtësisht dëmtume. Kërkesa është Albin Kurtin me pru këtu. Këtu jetua? Qëto vëlloj në kom shtëpit qëto. Dhe qëto hapët dera? Dhe qëtu pos duhet mi shty me zarë. Komuna thët dilni për shpija, pagu me qeren vetë, fu, bënë zgjidhen vetë. Përshëndetje bërem, jam Medona nga Mitrovica, mësimdhënëse në shkollë fillore. Banoj në lagjën Bajer në rrugën Mustaf Shyte, ku tash e 3 vite po përballemi me problem serioz të rrëshqitjes së dheut. Pavarësisht shqetësimeve dhe kërkesave tona të vazhdueshme deri më sot nuk kanë ndërmarrë asnjë veprim për sanimin e gjendjes. Banorët e kësaj zone janë shumë të shqetësuar pasi situata po rrezikon sigurinë e familjeve dhe pronave tona. Ju lutem që përmes punës dhe angazhimit tuaj të na ndihmoni që ky problem të trajtohet sa më shpejt nga institucionet përgjegjëse. Hajde shkojna e kthyrëm çit problem në Bajer të Mitrovicës, e gjejna. Mos harroni, derisa të shkojna operimet e mia në terreni mundson Delta Group rrjeti i pompave me 21 pika në Kosovën top kualitet derivatet e po ashtu edhe posta Easy, posta ma kredibile në Kosovë, do me thonë super customer service edhe super shpejtësi ndërgesa. Okej, jemi këtu me Besimin nga lagja Bajer, e cili po ashtu është prek nga shembja e dhejot gjatë vërshimeve në vitin 2023 këtu. Zoti Besim, po vërejët që ka gja keq e ki këtu, do me thonë... Mune është, ma po duket. është dëmtu temeli, a? është dëmtu temeli, është dëmtu shpia mrena, kanalizimin pishe mu ka du mi qitë mi tuk, këtu për ditë veç po lumë, ditët e push po shkanë. Për çdo ditë do me thonë vazhdon kjo mërshita? Për çdo ditë. E që kjo rrëthoj, ka qenë drejt qështo? Drejt ka qenë, drejt ka qenë. Sikur që aja që atje. Po. E qërë sa ka i kjo qëshkë. Do me thonë pe që i tuhet, po. U konë drejtim që atje. A drejt ka qenë qështo? Me që to konë që atje. Ta është logaretet e so u shku ma poshtë. Qëre gjendjen këto do me thonë Albion krejtësisht është ekspozu gati dhe në themel. Temeli është krejtësisht i dëmtumë. I dëmtumë është e krejtë. Kjo është vetëm një nga shtëpi, do me thonë që është dëmtu e që është ma rrezek po ashtu për shkak se këtu ka banor. Këtu janë të jetu njerëzit, cilët prej vitit 2023 janë në angth të vazhdueshëm. Dhe që të hapët dera? Dhe që të pos duhet mi shty me zarë. Që? Se s'ka shonës mu hapë ma shumë. Okej, deri që të? S'ki shonës me i kështu veç duhet mu këthy në krah. Çdo ditë vazhdon me shku dheo poshtë e ma poshtë edhe domi mundet me qenë përveç material edhe njerëzor. Normalisht për shkak se Besimi me familje aktualisht të që jetën këto. Qëra të qyshi që shka kris? Qërë. Që këtu? Këtu? Qërë? Qysh dalohet? Qëra atje jo pjesë? A ki fëmin shpe? Po. Kalzëm qysh është me jetu qdo ditë që të? Qfar stresi? Stres ma i malë s'ka ku më shku, pos kur s'ka njëri ka mon, s'ka kur toj një fjallë krah me fluturu, me dollë naj ka, se këtu është veç zuri i shkret. Kur s'ka njëri mundësi dhe s'ka ka jajab me shku dikon. Se këtu 24 orë që s'om kishë në zonë. Qëre qësh është e qa me anin, e? Këtu pas ka rëshit krejtësisht, do me thonë pas ka shku poshtë. Qëre këtu? Që këshëre? Këtu veç për ditë veç po shkon tuj... Apo e vrej ndryshimin gjdo ditë? Gjdo me në gjez vrej ndryshimi. Që kjo derë ma shumë selet. Qëre këtu? Që edhe këtu? Që? Në sanë si shtyjet i sot dur se s'mun është mi shtyj. Ja, s'po shtyj ka ma ne, këtu e pas kam rritë. Këtu o rëzik ta shti me dollë krejt me uqonë mes kjo. Po, kjo tash këtu është ma olt, kënena është ma nalë. Qëre, veç qëre ka uqin, qëre qitë pjesën e ka uqit këtu, me atë pjesën qësh është. Këtu është ma nalët, atjo ma pusht. Me ptatim, me rry, me uj, me bërlog, me krejt jenat nga rkum, me pagu regullisht, si s'ja pagun me nere ta rritë komotën, vjen ta këput rrymen tëna këtu. Po, normalisht. Kjo
kjo pjesë e kuzhinës, kjo konë nër këto. Okej. Këtu janë konë mi këtë pjesë, në janë konë qikash më naltë. Po. Tash që, këtu që naltë, ato janë me të poshtë. Të marshme, do Kjo këtu, që, qërë, s'kom sa më thonë, në sensi, po duket, po vrehet, po duket. Aty ka nisë me krisë, qërë, s'ka vend që s'ka nisë me krisë. Që kjo është gjendja e një tjetër shtëpije në Lagjën Bajer. Shtëpia po ashtu edhe ty tu pas ka dëmtu njëjtë si kojshive, këto e pas ke vendos këtë kampin. Po. Këto me jetu, qëto jetu, a? Po, qëto vëllojnë kom shtëpit, qëto. A je veta me familje? Vetëm, pe kallë. Kalzëm sa pe ki sfiduse, sa po është shtirë. Vëlloj bëllë shtirë, shpia u po vëllam. S'po kam as ku mu pastruas, qështu. Po dohet me social jam qështu, po dohet për gazep. E qysh po ja bën këto mrena, qysh i ki kushtet? Në pak në gosh, po që jam i bo. A pe kinzat? Ha? A pe kinzat? Po e në tash po. Ti prej vitit 2023 jetu këto? Po jo, pe që një vjetë gati. Që një vjetë, a? Po, që. Ku e ke marrë këto, lavdim? Qëto që është po e sheni është i jashtë zakonisht ngosht, është i jashtë zakonisht vapa aktualisht këto, ku jeton lavdimi në oborrin e shtëpisë të tij, për shkak se e ka të pamundur me jetu brenda shtëpisë. Këto, e lavdim, apo më kallzon qysh është jeta çdo ditë me jetu në bord shtëpisë tonë me kamp, domethënë, me kamper. Vallai, ko shtirë, boll, ko çka kemi bo. Cila është thirrja jote? A keni thirrje për institucionet? Na kena me adresu në ministri tash këto? Jo kësha bo thirrje me dalë, me na ndihmue, me na qështu. Se boll shtirë. Unë për veti katastrofë jam. Për pastrim me këto gjana qysh ja bën? Për pastrim po do të shpejt atë në banjo me hi. Apo hin banjo, do me thonë këto, a? Shtëpis, po. Edhe me dalë shpejt edhe. E rrezikon jetën, do me thonë, për me u fut në banjo, për me i kry nevojat fiziologjike, wow. Po, se ku mi e gale këti kablën. Që to po hi po pastru, na, shpejt edhe po dalë. A ka dritë? Jo, s'ka rrën këta. Shtëpia e bujarit, një tjetër banore, këto këqërën e situatën, do me thonë, vërejet vizualisht këto, do me thonë, dëmtimet infrastrukturore s'ka nevoj me unë nënvizu me fjallë, po e shene edhe vetë. Bujari jetën këtu me familje bujar? Nën shtëpina në rrezik, po e shene edhe vetë gjendjen. Po. Këto edhe një muj dëmën e me najtë ma shumë jo, se është të shrit shtëpia. A vazhdimisht, do me thonë, e vreni ndryshime. Si të kore i sheshijët, vazhdimisht të shetje. So një është i rrezikum të e pas parasysh se po jetë ishe me familje, fëmijë paska? Fëmija vogël, po të utën ata, rrezik në shtëpina. Me komunën, a keni fol? Po kena fol. Qa thot komuna? Qëra sa paguin komuna, kush që sa ndihmën. Okej. Komuna ju kishë subvencionun në fillim një herë me ka 10.000 euro? Me 10.000 euro, sa kom me drejomza, këta tjerë të asë. Jo, a? Që ka 3 vjetë bo, jem bo, që i subvencion është kush tjetër. Komuna të dilni ju për shpija, pagu në qëren vetë, ku bënë zgjidhen vetë. Shpija konë që të ku është këtë qementi këtë, që të konë shpija. Jo, që të ka qenë? Po që të konë shpija. So konë sa me kalu tretari këtë, që ku shpija. Me vrejet kjo... Kësërën e do me thonë, shpija ka qenë të kjo? Ka qenë shpija, që të ka qenë shpija, që ku ka shu. Se kjo qementi ka qenë adhe me kalu, që ku ka shu shpija. E të mërshme, absolutisht, po e sheni do me thonë, shkallët jenë krejtësisht dëmtu me... Gjelën derat i këm hikë, se për me hi me anas, s'kena posë gjithë tjetër. Tash kjo krejtë u kona të ofër, krejtë ka u largukje. Këto po të merën me të momentin që po futesh, për shkak se qëre sa nalt është këto. Këto është shtëpia rrezik konstant. Po vret edhe për pozitës të kamerës, po besoj që jam këgja ma poshtë. Që na përpore e këna po, reken e këna po. Po. Ta që urshit, kur e nëzë reken këtu. Dimnit kjo rritë dhe të shkolla kom të shku. Kanë me po masa nej që kom më ndërë. Këtu me qitë nej zeda, nej pilota, nej diçka, nej.
që 2023 kur s'ka ndërmarrë plus komuna, as që kish krua që u livrit të ka në vajrë. Kjo është një katastrofë. Vëllai seriozisht e kam konë perëndim, s'le me hije, ta ndërpredhet, a mo ta përqarën. Këtarën të komunës, as të Kosovës, as kur është shpurtën më burë, po prezën bo tragedi. Kërkesa është Albin Kurtin me pru këtë. Pa ardhë Albin Kurti këtë s'ka më rregullu kërë. Pse të gjithë qenë konë këtë nuk i tregojnë të vërtetën. S'jon të i tregu të vërtetën. Seriozisht. Me ardhë Albin Kurti, me këqyrë situatën, me qitë lagje, që nuk të nga bazjedhen, qatë dushni. Jo, më rabor, por dhe kur del me qëndru këtë popull. Që kjo është gjendja e rrugës, do me thonë, po e shene, rëshqitja dhejot e ka dëmtu normalisht edhe rrugën, edhe kubzat, shpia tu ka shem krejtësisht. Do me thonë, ku jeton të tash edhe kalzëm qysh ka ndodhë dhe sa është e shtirë jeta për ty prej momentit që është dasht me u zhvendos prej shpis tone për shkak të fatkeqësis natyrore, shembjes dhejo, do me thonë vërshime. Une për momentin jam që 3 vjetë gjysë jam me Qiranë në qytet. Qirana e pagun vetash? Qirani jem të paguna, personalisht jem të pagu edhe tjetër është diçka që një ndinjot të thellë për institucionet e tona, për komunën, për nivelin qendror, krejt, dyqysh është kjo si kur na shkalon. Po na jem qytetar që t'i veni. Nivelin qendror i ka mundësit me na bo zgjidhjen sa më shpejt. Lypet këtu është shpërndësim. Shpërndësimi lypet është në rend, se mo që tu nuk mund është kurgjë, se nuk po dijet. Na po lypëm shpërndësim, me na ratu dikun, me na bo zgjidhjen, jo me na lonë se mund është në 4 vjet i bona në mund janarna. Po nuk po shëpi qeverisë tonë, pe institucioneve tona me zgjidhje, që to është problemi krejt. Edhe kishëm insistue. Pej të kënë qilë, kështë shumë insistu me ardhë vetë kërëministës, se na i kem dyshime tona, që ministrat, për para, edhe ministra Fitore Pacolli, nuk e ka informue me ata parasaj nuk e kanë informuar. Ju po dyshoni që ministrat po e mojnë shef për i kryeministrit që të problem. Krejt është të sobi. Me ardhë Albin Kurti që tu... Po kryeministri këto, unë e kumë po gjithkan rrjetet sociale, para prakesh, do me thonë, para se me ardhë të, po besoj dhe kryeministri nuk i ikin qëto gjona. Si do qovë, na kena me kontaktu prap, kena me bo push edhe për mes postime në Facebook, në rast se që ndërën ajo që mendojnë banor, do me thonë që kryeministri nuk është, qysh me thonë, informum për situatën edhe gjendjen e banorve ose shtëpive këto komplet lagjës Bajrë në Mitrovic, na kena me munu me gjithë dikun kryeministrin, qoftë në konferenca për shtyp, qoftë në qarkullim e sipër, se në Prishtinë e ka qeverin, na kena me shku edhe kena me ja adresu probleme nëse mujna me jo afru, po provojna me kontaktu me zotin Faton Peci, me siguru një prononcim pe i ti qof gojaresht. Une i shkruva para prakisht e njoftova me situatën, ja qova fotot, ja shkruva komunikatën edhe pytjet, nuk e hap. Po e sheni edhe vetë, do me thonë, prej vitit 2023 është kjo gjendje, na jena në vitin 2026, banorët halon a thojnë që e kanë të pa mundër me përu një person kompetent, një minister, një kryeminister, kush do qoftë. Komuna në vakt PDK-s na thojnë që i ka subvencionu me ka 10.000 euro. Komuna Tashti, do me thonë, pushteti i ri komunal, Faton Peci, nuk ka kontribu kur gjë me lëviz gjonat në këtë lagje dhe të paktën mja subvencionu qeraja derisa të bëhet një zgjidhje permanente këtu, po e sheni do me thonë, është skandaloze këtu, është 3 vjet jo në pytje, paramendoj e tash, që ka ndodhë, e kum kontaktu ministrin, kabinetin e ministrës, na thonë që ministri është jashtë vendit. E bona një kërkes, thash a muj me bo një prononcim, me siguru një prononcim për mes telefonit me ministrën. Na thonë që e kanë të pa mundër si do të qoftë, na thonë që po provojnë tashte, nëse jo një përgjigje me shkrem, kanë me na siguru me do e mos. Na normalisht kena me prit ministrën, derisa të vjen Fitore Pacollin, ministrën e planifikimet hapsinor, derisa të vjen javën e ardhshme, edhe kena me tentu me siguru një intervist me të, një prononcim prej saj,
cili është plani institucionit vetë për reagim këto. Na që tashti qa kena me bo, deri sa të na sigurojnë një përgjigje me shkrim ministria, kena me shku të komuna e Mitrovicës, fatëm peci nuk e hap, po provojnë edhe drejtoreshën e emergjencave, fitore me metin. Ne si komuni duke pununa drejtim që me subvencionu me qerata, banota, sa i lagje, sa i përket infrastrukturës nuk mundemi me punu diçka për arsye se e ke pa edhe vetë gjendjen e të cilën është lagja. Po ne si komune kemi bën një raport, i cili raport ka kalu përmes vendit dhe ne kemi përcjell në AMI edhe në nivel qendror. Dhe mbesim me shpresë që do të subvencionojmë. Do me thonë e keni njoftu Ministrinë e Planifikimit hapësinor. Po, ka qenë edhe ministra në vendngjarje, e qartë. Na do flasim me ministrën gjithsesi, po në soi përket subvencionimit të qiros, pse s'ka kur gjë konkrete alo, do me thonë 3 vite janë pyetje, për i viti 2023 janë atë gjendja ta. Po, unë po flasë vetëm në këtë periudhën për i cilës jemi edhe ne në qeverisë. Po, normalisht. Po, unë jam që 6 muaj në këtë drejtori, edhe ne jemi duke punu që të subvencionohen disa nga familje që Po, qka jeni të bo konkretisht, zonja Mehmeti, se për shkak se aty ke çështje jetë vdekje, do me thonë njerëzit për jetojshin aty gjysëm të qambo në shtëpiat kënë. Prej moment mundet me kolapsua jo dhe me i zonë mrena. Kur e kam marrë detyrën, unë kam qenë në vendngjarje edhe i kam thënë disa familjeve që të largohen nga vendi për arsye që nuk është vendi sigurt për me vazhdu jetesën ata aty. Po ata s'po kanë ku me shku, se ka raste sociale. Po ne jemi duke punu me drejtorin e mirëqenies sociale që me jo bu një zgjedhje për disa nga familjet që janë aty me raste sociale. Okej, po sa ko ju duhet, kur keni me ndërmarr hapa konkret? Për shkak se ata vazhdimisht po marrin si me thonë premtime, mirë po asgjë konkrete. Sa ko ju duhet me ardhë me një plan, si me thonë me grumbullu fonde për me ishpërndo me subvencionu ato qiraja, të paktën me i largu përkohësisht deri të bëhet një zgjidhje permanente nga ministria prej aty në lokacioneve ku janë të jetu, prej aty në shtëpiave. Po vërem, na jemi në të punun këtë drejtem edhe besoj që shumë shpejt. Po kur mujna me prit hapa konkret, zonja Mehmeti? Nëse nuk mundemi në këtë periudhë shumë të shpejt me bo diçka për këto familje me subvencionu, besoj që përmes kuvendit kena me bo njës. E pse, qka ju ndalën që tashti ju me bo zgjidhje emergjente, shambull? As keni fonde, as keni... Ku është problemi? Po taj se cila komune ka bugjetin e ndonë, edhe ne si komunë nuk është që kemi nëjë bugjet që mundemi me mbullu këto shpenzime për të ratë lagje. Okej. Kjo ka qenë arsyeja. Aty kënë rrëth 8 familje, do me thonë, që ka nevoj. Po, disa familje janë largu, disa janë largu, disa veç janë largu, po janë të imbullu vetë kostët. A kishi mujtë sa ma shpejt me shty në kompetencën e juve me bo diçka në këtë aspekt? Për shkak se kime po edhe storjen gjarjet, kur dalin do me thonë storjen që e kom gjiru, aty ke gjendja e të mërshme do me thonë, skandal ke? Po, ne jemi të punu këtë drejtem shumë, si unë si drejtëresh e emergjencave, gjithashtu me kryetarin dhe në kryetarin e komunës, po tash edhe me drejtorin për mirëqenie sociale, besoj që kemi me dalë që shpejt me disa hapa që kemi marrë për atë lagje dhe për ata banot të cilët janë... E sa shpejt, Fitore, a më nëshme ma jep një datë, me thonë, brenda qësoj periudhe, kena me bo diqka? Burem, për me qenë korektës, nuk kom qef me fol diqka që nuk dalë fjallë, po shpresoj që deri një javën e ardhshme na kemi me pas një përgjigje për këtë. Ngomni çka na thot tashti Fitore Mehmeti, mas asoj bisede, thot po ta qef me kontaktu edhe me drejtorin e mirëqenies, për me qenë edhe ma korrekt. Si drejtori e mirëqenies sociale i kena marrë gjitha masat për me ju dalë në krah fillimisht. Çfarë masat? Mas pari e kena mendu që mbulimin e pagesat qiras me vazhdu si proces. Po ajo nuk ishtë ndodhë. Na i kena përkra bërcëllët janë me asistencë sociale, si drejtori e mirëqenies sociale, duke jau subvencionu pagesën e qiras, sepse bazon rregullorët që i kemi nuk mundu me subvencionu ndë një familje që nuk është pjesë asistencës sociale, ose nuk ka... Më falë, zoti Veshiri, që dhe ndërprej. Aty ishte një rast, do me thonë, një rast social, i cili e kish ble një kamper, do me thonë, e ka vendos në bërë shpis, tha që jam rast social, i cili jeton të, do me thonë, kamper aty.
Keni me pa dhe në pamje kur del emrin e kishte veç pak, Lavdim Selmani. Po, Lavdim Selmani është i përkron për i drejtorisë tonë. Unë më ta dokumentu, çdo njeri që ka qenë mas përkron. Unë e di ndjeshmëri në Rosit edhe kam shumë ndjeshmëri për atë rast dhe mundona me i përkro, mirë po diçka që nuk është e bazuar në rregullore nuk mundna me vepru, kështu që po mundona me gjetë një modalitet edhe jena në bashkëpunim edhe me drejtorishën e emergjencave edhe me ekzekutivin, kryetorin e nën kryetorin, që gjithë banorëve që të ka nevojë mi u bën mbështetje për qiro përmes kuvendit, sepse edhe përmes buxhetit drejtorisë mirëqenie sociale, siç tregova, nuk kam kapacitet financiar për mi mbulu gjitha familjet, sepse kur do të ndodh kjo, kur do të ndodh kjo, domethënë subvencionimi i qirave të krejt banorëve, sa aty s'pat shumë banor, domethënë kanë rreth 8 deri në 10 familje. Maksimalisht mundet me ndodh në seancën e radhës të kuvendit komunal të Mitrovicës. Kur është seanca e radhës? E cila jo kjo seancë, po mendoj seancën e radhës që vjen mas pushimit, që do të me konë në shtator, sepse shumë larg është zoti Beshiri shtatori, për shkak se aty do me thonë çështja është jeta vdekja, aty vazhdimisht po shkon të u dëmtu edhe të rrëshqit dheus, nuk po menoj që është opcionale, si me thonë, deri në shtator me prit, a mundi me bu diçka ma shpejt. Po besoj që kena me bo maksimumin, kena mu taku prap nesër, kështu si shtab emergjent, me shiku që ka mundu me bo në kohë sa ma shpejt për banorët. A mundi hapa konkret në kohë rekord, si me thonë, me bo, për shkak se gjendja është e tillë, është emergjencë, unë besoj që është emergjenca ma e madhe aktualisht në Mitrovicë, nuk keni rast si me thonë që ka nevoj për trajtim të menihershëm kështu, institucional. Nashta ju e dini ma mirë, më falë që po paragjykoj, mirë po gjendjen që shë poshën e ke tepër e keqe, për që ta dhe po thonë. Përbes, unë tash edhe pak dit i bëj 6 muaj këtu në pozitë, borem edhe për 6 muaj beso që më ka nejt nën stop më preokupim këta banor, po pakon pjesë të qeverisës lokale nuk e din që shumë çështje nuk mundesh mi kry se rezultati i pengesave legjislacionit që e kanë edhe qeverisja lokale kështu në përgjithësi në Republikën tonë, po na maksimalisht kena më mundu që këty në spaku në kohë rekorde mja umbulu qeron. Për sa i bjen kohë rekorde? Po kohë rekorde mundet mi ra maksimalisht 1 muaj. 1 muaj, okej. Deri në gusht, do me thonë, deri kamisi i gushtit. Që me pos mundësi na mi u dalë tyne më përkraje, para se me shku edhe kuvendi, do më thonë, më pushim që e kam pushim vjetor, po normalisht edhe me i përkra me pako ushqimore, pako higjienike, në stop ju kum të regu që e kanë derën hapur në drejtorinë e mirëqenies sociale, jo mundu në këtë aspekt me i përkra, po ata mu kanë drejtu që shumica banore nuk kanë kësi nevojat të tilla. Na kena mu mundu mu bashkërëndu edhe me nivelin qëndror, se me të vërtet na ka ra barë e ronë që kjo çështja shambjes dhe të bajrit, si qeverisi kështu lokale nuk kena pas fatë, se shumë rast i ronë edhe përbesë dhe për kryetarin e nën kryetarin e gjithë ekzekutivin është këgja gjendje emergjente në cilën du të me ndërhy, po me qitë buxhet që e ka komuna pak problemja o bos gjithje na përfundimtare veç si zingjirë kështu i qeverisës lokale, po do të pak një farë shtrirje ma të madhe. E vërtet, na kemi me kontaktu gjithësësi edhe me ministrinë. Tashte e kemi përgjigjen edhe prej ministrisë planifikimit hapsinor, nga kabineti i ministrës, na thonë kjo është përgjigja. Ministria na thonë se vjen javën e ardhshme prej Amerikës, është në udhëtim, s'ka mujt me u prononcu. Sa i përket situatës së krijuar pas rrëshqitjes së dheut në lagjën Bajer të komunës së Mitrovicës, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit hapsinor me vendim numër 797-25 të datës 25/09/2025 ka themeluar grupin punues ndërinstitucional për hartimin e programit qendror me qëllim të përcaktimit të objektivave dhe strategjisë për mbrojtje nga fatkeqësitë natyrore dhe fatkeqësitë e tjera, si dhe për zhvendosjen e banorëve të lagjës Bajer në Mitrovicë. Gjithashtu ky grup është ngarkuar me hartimin e planit të veprimit për krijimin e një vendbanimi të ri pas shpalljes së situatës emergjente të shkaktuar nga rrëshqitja e dheut në këtë zonë. Grupi punues në bashkëpunim me institucionet e tjera përgjithëse ka hartuar raportin mbi gjendjen e krijuar në lagjën Bajer në Mitrovicë së bashku me planin e veprimit për
për adresimin e kësaj situate dhe së shpejti do të dalë me një zgjidhje të përshtatshme dhe për banorët edhe për ne si institucione. Okej, thotë që na njoftojnë për grupin punues, banorët na thonë se i kanë thirrë 3 herë në takim, kanë pak shpresa banorët në këtë grup punues për shkak se thonë se është moti i themelum, sidoqoftë na ngam çka kena me bo. Javën e ardhshme vjen ministrja e planifikimit hapësinor, zonja Fitore Pacolli. Une njerëzve të afërt me të kabinetit, i thash a mundeni me ma siguru një intervist me zonjën Pacolli në momentin që kthehet. Pres hala përgjigje. E dyta, drejtoria për mirëqenie sociale na thot që potencialisht ka muji i ardhshëm, mesi i mujit të ardhshëm, një muj prej tash që i bjen, kanë me arrit me potencialisht, kanë me arrit me grumbullu fundet mjaftueshme për me i zhvendos banorët, paktën me au pagu qiroja derisa t'ju bëhet një zgjidhje permanente. Unë jam Burim Pacolli, me që të emër më gjeni në këtë platforma, siguroni një follow me ma bo, shihemi pas një jave, e pastaj tutje për kronologjin për epizodat e radhës së këti problemi masiv në lagjën Bajer në Mitrovicë. Okej, Burim Pacolli gjithashtu provën të mboj përgjec edhe komunën e Prishtinës. A i këtë jave ka vizituar lagjën e Mshirë, ku ka evidentu së bashku me banorë që kanë raportu rastin problemet të jashtëzakonshme edhe atë. Ta ndjekim. Apo ju kujtohet që kjo storje? A jetohet në kanalizim. Të është skandal, dhe më thonë. Nuk moj mungi frym, kur të kalej këto se duhet me jesë ma shpejt. Qka ka ndodhë prej asoj storje? Ka pos probleme pronësore, në ka thonë zonja Zyrie Plana, që ngëne? Në rrugën Recep Krasniqit e kolektore, këtë vetë jemi duke punuar në pjesën e Kalabris. Aktualisht kemi një problem pronësor që besojmë se shumë shpejt do të zgjidhem. Na jemi disa javë ma vonë me këqyr follow-upin, me këqyr cilat janë zhvillimet e fundit. Hajde tash kontaktoj me zonjën Plana e këqyrëm që ka me na thonë, qka ka ndodhë? A janë zgjidh problemet pronësore? Mos harroni, derisa diskutojna me zonjën Plana, ke qëto operimet e mija në tereni mundësëm posta izi, posta ma kredibile në Kosovë, edhe rjeti i pompave me 21 pika në këtë Kosovën delta grup top kualitet derivatet. Po e di saktë, aty 2 probleme i kemi zgjidh, probleme pronësore që i kemi pas. A u zgjidh probleme pronësore, a? 2 janë zgjidh, vetëm kjo e para, do më thonë ku startojme me punime, e kemi ende të pas zgjidhur. Drejtoria e prunës në bashkëpunim me nive është në kontakt të vazhdueshëm me pronarin dhe janë të mundu me bo një marrëveshje të kompromisit, po ende nuk është finalizuar. Kështu që po presme edhe nesër e kemi një takim në mëngjes me drejtorin e prunës, edhe po besoj që deri ka e premtja, më së larë këti finalizohet si zgjidhje e problemeve pronësore. Pastaj që na me mujt me vazhdu me realizimin e kolektore. Prej momentit kur i zgjidh një problemin pronësor që po dhu maksimum deri të premtën, so ku ju duhet mrena 60 ditëve na e krym komplet kolektorin deri atje poshtë, do më thonë ku është i parapon me projekt. Prej pjesës ku i kemi problemet pronësore, ku është e ndërprejmet e kjo rruga. Do me thonë nuk fillon prej Recep Krasniqit, këtu përfundon. Po, qashtu. Okej, e qartë. Qatë pjesë atje, në të vinë një orë në të jetojnë, veç një orë në të rinë këta. Kur është gjegu ma i madhe, në të rinë që tu, sa është për me nejten. E tjetër është ata avim atje, se edhe këto ndërtesat këtu ju vjera, edhe plus kanë mbledhë edhe këta në nëshkrime. E të mërshme, do me Kjo ere të mërshme, po vetë sa fola me drejtoreshën. Ajo thot që e kanë edhe një problem të fundit sponsor, cilin kanë me zgjidh deri të premtën. Ajo thot që probleme ka me fillu me u zgjidh prej atje. Me gjasë. Tham fund më rina këto, për shkak se këto thot që ko me u kriju një rjeti i ri, që ka po dita ashte, që është funksionon kjo? E tash në drejtoreshës mi thona edhe sot ko do të me prit. Si pasoj edhe 2 muj, thot. Si pasoj edhe 2 muj.
Zonjë, qëre, qka mëj me të premtuan, ko me mojtë për fjole, si me dhonë ko me udog vazhdimisht unë e këtu, se me njerë s'kryet, unë e disha që ko me mëro 4-5 reportaje me i bo, na kena me mojtë për fjole për të premtën, vazhdimin, po që se kum gjiru E 100 plus asaj tash të vinë edhe gomat, kerreve, vinë edhe edhe bërlog, po dhe kush me pastron këto bërlogon? Kërkush e bon ujt, mbledhet ajo ura atje, blokohet, Tyne jo he ujtë në për podrome në për shpe, edhe që është jeta këto është. Ishte kjo zonja nga storja e fundit që në ha fol, nuk ka faj, është e frustrume për shkak se edhe 5 minuta, jo 2 muj, po edhe 5 minuta, gjdo dit me kalu kënej, apo den edhe një dit me kalu këto, me jetu, të merë, do me thonë. Mirë po, qëre, po presim tash, të premtën kena me ardha pet, unë jëmë burim pacolli me që ta mërë më gjenin kejt platformat që jemi të premtën. Në Prishtinë gjithashtu pati edhe problemet të tjera që i përndjekin qytetarët në nivel nacional, përballen me to çdo ditë, por që një qytetare aktive vendosi me fol publikisht për to, për gjendjen në klinikën e pediatrisë në Çekukë, edhe me njëherë pas kësaj pasun shumë qytetarë duke dërgu qindra video që dëshmojnë gjendjen në spitalet publike, në Çekukë sidomos, aty ku vetëvendose edhe pushteti partia pra që e ka se 6-7 vite pushteti në Kosovë, ka ardhur duke thonë që kemi me bo shumë për shëndetësinë, në fakt renovimet nuk ndikojnë direkt në jetën e qytetarëve dhe trajtimin që ata marrin në këto klinika. Gjithashtu gjendja mrena e dëshmon mas miri këto pamjet, cilat janë pa koment edhe veç mundemi me i ndjek e me pamjet që ka përballemi çdo ditë. Përpos këtyre zhvillimeve që kemi pas, Eriola Cacajn, gazetaren tonë që i ndjek këtë fushën e drejtësisë, e kemi pas në për gjykata. Janë dy gjykime që janë ndjek prej Eriola Cacajt këtë javë. Është gjykimi për vrasjen e 3 fisht që pandi ndodhur në Glogjan, dhe gjithashtu e kemi vrasjen e Auron Ferizit që pa ndodhur vitin e kaluar në Xhilan, ku ka dëshmu këtë javë në gjykat babai i të ndjerit. Ti ndjekim të dy storet e Eriola Cacajt. Ka vendosur që shkërkimi gjyqësor duhet të rihapet, se arma që shihet në video është arma e cila është përdorur për kryen e krimit. Çështjen që e ka ngrit gjykata, kriçka kom e thon gjykat. Akuzuar si pas aktakuzës e prokurisë tani për Repej, Departamentin e Vërtetimit dhe Ronda, aktakuzë me numër 8 për Rivën Makë, 4 të për 2021, aktakuzë e datës 05/05/2021, pas përfundimit të shkrimit gjyqësor, në samon se nënvojtë më dhëtë 6/7/2026, trupi gjykatës, pas këshillimit dhe votimit, në mënyrë unanime, ka vendosur që shkërkimi gjyqësor duhet të rihapet. Dhe atë për arsyet si dhe jemi.
për qendrën e vëmend, gjykata ka vendosur me rehap shërbimin gjyqësor. Arsyeja pse kjo gjykatë ka vendosur me rehap shërbimin gjyqësor është se prokuroria e shtetit, fjalën përfundimtare të saj, duke trajtuar video ingjizimin ku shteti pandehur e Kreshnik Mehmetaj duke zhujtur me harën në Biesh, është video ingjizim që është paraqit ora së gjykate, në fjalën përfundimtare nga prokuroria paraqitet pretendimin se arma që shihet në video është arma e cila është përdorur për kryen e krizës, që është objekt shqyrtimi të çështjes penale. Dhe ky pretendim, për herë të parë, formalisht, paraqitet nga prokuroria në fjalë përfundimtare. Në anën tjetër, trupi gjykos, gjatë shëllimit të votimit, pas analizimit të gjitha shkresave të lëndës, gjen se në fazën e hetimeve, nga ana e policisë është kontrolluar pikërisht vendi në Biesh, ku i pandehur e Kreshnik shihet në video duke zhjuar me harë. Dhe gjatë atij kontrolli, në Biesh rezulton se janë gjetur 13 zhoja dhe një fishek. E në lidhje me të njëjtat, është urdhëruar ekzaminimi balistik dhe në shkresat e lëndës gjendet raporti i ekspertizës AKP 2022, 2722, Fiz 2627 i datës 27/7/2022. Por ky raport nuk është propozuar nga ana prokurorisë për administrim, e si vjedhoi nuk është administruar parë në shërbim gjyqësor. Andaj gjykata, sipas detyres zyrtare, ka vlerësuar se është në rëndësi që ky raport me dokument përcjellësi të administrohet gjatë shërbimit të mihov. Çështjen që e ka ngri gjykata, kriçka kom e thonë gjykatës. Po pse veç në fjalën përfundimtare keni përmend këtë provën e re? Nuk pajtohem. Pasha zoti smutjem ka, nuk kom ditë që unë ta u kontrolë. Po vetë këto, po shka i ka mytë, kjo është kryesori. Kjo e ka bo me vedije, e deke që ka bo, është i meqëm, e ka shkollën e mesme, e ka lejen. Në shtator të vitit të kaluar në viti, Auron Ferizi 20 vjeçar mbeti i vdekur si pasojë goditjes me makinë. Nga tashmë i akuzuari e gëzon Sholti. Tashmë Sholti ka dalë para trupi gjykues duke pretenduar se nuk ka qenë në gjendje të rregullt mendore në kohën e kryerjes së veprës penale. Sa i përket fajësisë, a pranon fajin vetëm po? A pranon fajin për të që me më falë që ku myt atë mirin ama e kum bë pa qëllim. Vesh ta shëron, vesh ta shëron. I smut jem kanë. Vesh ta shëron. I smut me kodra, nuk kom ditë që kum bëj. Vesh tojse. Vesh tojse. Pasha zoti i smut jem kanë, nuk kom ditë që unë ta u kontrolë. Vesh më sigurt, se do të më shëron. Vesh tojse, me kërkoj falje që e kam. Vesh në minutë. Seanca në gjykatën themelorit të Gjilanit u zhvillua në mes të tensioneve. Dhe e njëjta vazhdoi me dëshminë e Artom Ferizit, babait të ndjerit Auron Ferizit. Unë jam konë në Austri të punu. Dhe surës 8:20, jënë një do alarme, që unë banojnë qytetet të. Të mbramis? Të mbramis, po. Jem konë të full me gruën, telefon. Dhe kjo, që ato momente ka thonë, mos ka ndodhë dishka me thmijen. Dhe unë i kam thonë, shuj mos për kështu, se nuk është dishka. Pa pritmas, ka hy djalli madh, tha e që pas ka shkel dikush djallin me kërë. Në shjala për Auron, Po, për Auron. Dhe pi aty momentit e kom dërpreju në telefoni, kom thonë shka të rasti këshire që ka ndodhë, ka ndodhë bashkërë. Pas të e ka ndërgu për Gilan, prej Gilanit për Prishtinë. Pas 2 dite ka ndërru jetë. Po kom dëgju tani, pas taj u bo e madhe, kom dëgju. Motivi, une, po të ka zdej drejt, që kjo rast si terrorizëm është për menim tem. Kjo e ka bo me vedije, e deke që ka bo, është i meqëm, e ka shkollën e mesme, e ka lejen. Pinjeti mu së. Keti ko marrë me parat. Ale, nuk është kjo ka punu frizer, tash, çdo kush lumë për menës. Motivi ditë, kjo është gjallë, kjo e dëshmon vetë, shka. Me dhe gjuna e këtanë, po... Kjo e di, që ka pos problem me dikan aty. Edhe a i s'ka ka këto, që a i s'ka kanë ka pos problem. Vazhdon gashi, por sa ka më në informata. Kjo 3 herë u sil aty me kërë, si ju kam shu, njerë ju ka mortor, bilim si pas dëshmitore, djallë jam ka thonë,
që ky kerr na ka marrë për na boni torë një herë. Edhe aty është ky kur ka hyrë me shpejtësi mbi 140 kom shpejtësia. Edhe i ka gjujt ekstrem larg i ka gjujt persona. Nuk është ti çmendur që ashtu qysh po bëhet. Me djalin e ju, a ka pas ndaj mosmarrëveshje? Ja, nuk ka pas me djalin tem, se djali jam o shembull i krejt vitinges, jo veç. Se në Kosovë të rëndit me këtë rast, që ka ndodhur. Këto, ja se kam njoftë. Tina veç ju kam tek edhe i kam myt, që kjo konë motivi. E qëllimshme është kjo, nuk diskutohet hiç. Edhe nuk e ka myt veç djalin tem. Ky i ka myt fakt 5 veta. Po atë se ka dosh Zoti, kanë pështu këta se ky për 5 vet ju ka hi. Si ka zgjedh. Djali yt i ndjeri. Po. Kur keni qëndruar në shtëpinë tonë. Po. Atë ka tregu që ka problem me dikën. Me këto thua jo. Po me njerëz tjera ka problem. Ja, korreq, on shembull i ketë vitinjes. Djali, domethënë s'ka pas problem me asgjë. Por njëtë nuk ka bën problem. Në rregull. Pas rastit ndodhën. Kështu zhvillon ngjarja. Se zakonisht janë do traditat e shqiptarët, ndodhin të djalin e mbytja. Atë lëvizje për familjes të akuzumit. Ju çu njerëz me thonë falni në shkollë. Nuk kom vjen mua me pranu as kur kanë heq. Nëse domodin po ti s'ke pranuar asgjë para. Ja. A e kanë dërguar dikon? E ka dërguar dikon. Unë s'kam pranuar. S'ke pranuar. Drejtë jote është normale. I nderuar Arton, fillim me shprehje ushtime mia personale për humbjen tënde, edhe familjes së të mbrojturit tim. Ne gjatë tonë kësaj procedure nga fillimi nuk e mohojmë faktin që nga veprimet e të mbrojturit tim kanë rrujet djali juaj, ashtu siç kërkoni ju drejtësi, edhe ne kërkojmë drejtësi me mënyrën se si ka ardhur deri vdekja. Vazhdojmë me pyetja. Po, kanë të spjegu diçka pak ma hollësisht se ajo që deklarove sot dhe që ke deklaruar në prokurori. Ta kanë spjeguar rastin, domethënë dëmtum se çka çështë. Ja, se komplet. A deli jashtë pak. Anë, del veç pak jashtë atë. Del pak jashtë atë. Hajtë, s'ko. Me vedije ka po, se ka po probleme valute. E tash ma në rolin të që vodo. A ke arrit me kuptu nga çfarë do rrethone, sepse nuk ka pak me vdek një fëmija që më pak fëmijë vetë. Për shka? Sepse as këta vetë s'po e kanë një spjegje. Mull, mi marrë në tavolinë me thonë. Po vetë këto, për shka i ka myt? Kjo është kryesori. Arta, po të pyet në raport me dëmtum, te jashtë te mineralët. Blant, shumë për Jashtë mineralët. Kon konsiderat për prind. Jo vetë jetë jashtë mineralët. Vazhdo. Arta, pyetja është në raport me mundin. Po. Në raport me të dëmtum, ata kanë shpjeguar që pse ka ardhur drejt e kjo se te ka. Nuk i kon vetur këta. Unë të dëmtuarit nuk i kanë vetur. Se s'kom desh si plag me qelë. Për me vërtetu drejt dhe të kjo janë e të. Por drejt kamerat janë shijet këtë, është e kjartë raste. Për këtë rast. Edhe kjo është gjallë, kjo mundet me kaldu me koka pos pun. Shikus të nderuar të POV nacionale dhe të kanalit të 7, këtu ishin gjitha kronikat që i kemi përgatit për këtë javë dhe diskutimet që i patëm. Jemi në fund të emisionit, kështu që ne ju përshëndesim edhe shihemi çdo të diel prej orës 4 me POV nacionale. Emision ky prodhim i Gazetës Nacionale, çka do të keni mundeni me u drejtu në adresat e Gazetës Nacionale në gjitha platformat dhe rrjetet sociale. Mirupafshim. Mirëmbëjtje.